Mirë se vini në Report Televizion, do të jemi sërish bashkë në këtë transmitim të drejt për drejt, fillimisht do të njemi me disa nga titujt kryesor. Tirana mirëpret samitin e procesit të Berlinit të hënën e 16 tetorit. Policia ka publikuar planin e masave për mbarvajtjen e samitit, teksa 1604 efektiv do të jenë në terren. Nga e diela do të nisë kufizimi lëvizjes e rrugve që futa në perimetrin e sigurisë duke nisur nga aeroporti në qendër të kryeqytetit. Izraeli ka futur trupat toksor në Gaza, mira palestinez po ikin, ndërsa raportohet se trupat izraelite kanë lënë dy korridore evakuimi. Netanyahu ka theksuar se operacioni është vetëm në fillime, teksa numri të vrarve në Gaza ka kaluar 2000. Ministri i punëve të jashtme të Arabisë Saudite i ka kërkuar homologut të tij shqiptar Igli Hasani që Shqipëria të ndikojë në Këshillin e Sigurimit që të hiqet sa më parë rrethimi i Gazas nga forcat izraelite. Në podcastin e kryeministrit Rama, kthehej ishte i ftuar Gersi Troka, kampioni olimpik i notit dhe studenti i parë në Shqipëri me sindromën Down. Të dy kanë zhvilluar një bisedë të gjatë, ku nuk munguan rrëfimet e veçanta, por edhe batutat. I riu ka shprehur simpatinë për Ramën, duke thënë se edhe votën e ka dhënë për Partinë Socialiste. Gjykata e Vlorës ka lënë në burg vetëm njërin prej tre personave të prangosur pas operacionit të datës 11 tetor në fshatin Bishan të Vlorës, ku në një armë misur zbuluan rreth 5000 rrin kanabis. Dy të arrestuarit e tjerë u lanë të lirë. Për këtë ngjarje janë hetime dhe kryeplaku i fshatit dhe tre efektiv të policisë. Fshati Borje, 12 km larg Kuksit, është thuajse i harruar. Për shkak të rrugës, rreth 820 banor më të lehtë kanë ikur në Kosovë përmes asfaltit në rrugën kufitare sesa drejt qytetit të Kuksit. Apeli bëjnë shtetit që të investojë në fshatin plot me burime që nuk ka as ujë. Mbi 3000 vrapues nga 43 shtetet botës pritet të marrin pjesë në edicionin e 7 maratonës më 22 tetor. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se ky edicion është i veçantë pasi Tirana mban titullin Qyteti Europian i Sportit 2023.